Me mbrëma të gjithve, unë jam Juli Krisafi dhe si çdo mbrëmje do të shohim bashkë zhvillimet kryesore të ditës. Nis lufta ndaj portaleve të gjobave. Policia arrestoi një gazetar dhe një zyrtare të AMP-s, ndërsa shpallën në kërkim një shef sektori në agjencinë e mbikëqyrjes policore. Ky i fundit përmes portalit të tij vinte gjoba dhe denigronte drejtuesit e policisë përmes lajmeve të rreme me qëllim për të bërë vetë drejtor. Skandali merr përmasa edhe më të mëdha pasi në skem dyshohet të jetë përfshirë edhe një zyrtar në shish, vëllai i drejtuesit të portalit që dyshohet se jepte atij informacione. Zgjerohet skandali i portalit që publikonte shkrime denigruese për drejtues të policisë për t'i shantazhuar dhe vendosur gjoba. ABC News ka mësuar se në dosjen hetimor është i përfshirë edhe vëllai i shefit të sektorit pranë agjencisë së mbikëqyrjes policore Kushtrim Selimi, Kreshnik Selimi, i cili ka detyrën shef kundër narkotikëve në shërbimin informativ shtetëror. Kreshnik Selimi dyshohet se jep informacione vëllait të tij Kushtrim Selimi tashmë të shpallur në kërkim. Ky i fundit përmes Regina Omerit dhe gazetarit Ervis Hasanagës i publikoni në portalin e tyre. Një lajm të tillë kanë publikuar edhe për zëvendës drejtorin e Durrësit Bujar Delialisi, pasi i kanë publikuar një lajm, më pas ja kanë fshirë, ndërsa dyshohet se kjo është bërë pas pagesës së parave prej tij. Po ashtu edhe bashkëshorti zyrtarës arrestuar të agjencisë së mbikëqyrjes policore Regina Omerit, Fisnik Omeri, punon pranë shërbimit informativ shtetëror në Kavaj. Blut kanë vënë në pranga gazetarin Ervis Hasanaga dhe punojnë se në AMP-s Regina Omeri, ndërsa u shpallur në kërkim shefi i sektorit në AMP Kushtrim Selimi, i cili kishte hapur edhe një portal lajmesh, të cilin rezulton se e përdorte për kërcënime, shantazhe dhe denigrime kryesisht ndaj eprorëve të tij. Shefi i sektorit në Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore Kushtrim Selimi, përmes portalit që kishte hapur me zyrtar të tjerë të AMP-s Regina Omeri dhe gazetarin Ervis Hasanaga, publikonin shkrime për drejtuesit e lartë të policisë, Muhammed Rëmbullaku, Neritan Albati, Rebania Upi, Florian Sulejmani, apo personat të tjerë, me qëllim denigrimin e tyre në publik përmes lajmeve të rreme. Qëllimi i Selimit ishte që përmes këtyre shkrimeve të bënte presion tek eprorët dhe të emërohej vetë drejtor. Policia ka dyshime të forta se Kushtrim Selimi, koka e këtij rrjeti xhobvënies përmes mediave online, ka mundur të largohet ilegalisht në drejtim të Kosovës, edhe pse në sistemin Teams rezulton brenda vendit. ABC News ka zbardhur dëshminë e gazetarit Ervis Hasanaga, dhënë para oficerëve të policisë. Ai është shprehur se merrte një pagesë për 600 eurosh në muaj për të mirëmbajtur dhe publikuar lajme denigruese në portalin Ship News. Hasanaga është shprehur se kryesisht lajmet i merrte nga Regina Omeri dhe Kushtrim Selimi. Ai para hetuesve ka shfaqur pendesë, duke thënë se e kuptonte që po bënte gabim, por i duheshin paratë. Kurse Regina Omeri është shprehur se lajmet dhe të dhënat i jepte Kushtrim Selimi dhe për shkak të raporteve që kishte me të, e ndihmonte për t'i publikuar në portalin Ship News. Në celularet e të arrestuarve janë gjetur edhe mesazhe komunikime mes personave të tjerë me qëllim për t'u vendosur gjoba. Arrestohen në Kosovë 7 persona që administronin një grup në Telegram ku publikoheshin video dhe foto intime të vajzave. Hetimet kishin nisur disa muaj më parë, ndërsa në Tiranë më herët janë arrestuar edhe 3 persona të tjerë. Autoritetet në Kosovë kanë arrestuar 7 persona që dyshohet se janë administratorët e grupit Famë Keq në Telegram Alp Kings, ku publikoheshin foto dhe video intime të qindra vajzave nga Kosova dhe Shqipëria. Sipas prokurorisë së Prishtinës, 7 persona të arrestuar dyshohen për veprat penale të vjedhjes së identitetit dhe kredencialeve. Prokuroria e Prishtinës thekson se hetimet po vijojnë dhe pritet që të ketë edhe arrestime të tjera pasi ka dyshime se në këtë rrjet janë të përfshirë persona të tjerë. Hetimet për këtë grup denigrues, që tashmë është mbyllur nga ekspertët kibernetik, ka nisur që në fillim të këtij viti, pas denoncimeve të shumta të mbërritura në policinë e Kosovës dhe atë shqiptare. Më herët në pranga kanë rënë menaxheri kryesor i këtij grupi, si dhe 2 administratorë të tjerë. Njëri nga autorët e dhunës dhe avokatit Sokol Mëngjesi që është dorëzuar në polici pranoi krimin dhe tregoi se e kishin ndjekur dhe se si e kishin planifikuar sulmin ndaj avokatit, ndërsa organizatori i dyshuar Dritan Nano mohon të ketë qenë i përfshirë dhe organizatori i dhunës. 3 autorë të tjerë janë në kërkim. Avokati Sokol Mëngjesi vjen të jetë në intubim dhe në gjendje të rënduar për shkak të goditjeve të rënda që ka marrë në kokë. Një nga 4 autorët e dyshuar të dhunës u ushtruar ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, që është dorëzuar pas ditën e të mërkurës në policinë e Tiranës, ka pranuar krimin. 32 vjeçari Dorian Aliaj ka shpjeguar se ka qenë një nga personat që ka goditur Sokol Mëngjesin. Dorian Aliaj ka thënë se ai vetë nuk e ka qelluar me sende të forta, por vetëm me grusht. Sipas tij,
nuk kanë pasur qëllim të shkaktojnë dëmtime serioze avokatit, por vetëm t'i japin një mesazh për konfliktin që kishin. Mtej Aliaj ka treguar para hetuesve se kishin ndjekur dhe planifikuar sulmin ndaj avokatit dhe rinin vazhdimisht duke komunikuar me tre të afërmit e tij për lëvizjet e avokatit Sokol Mëngjesi. Aliaj po ashtu ka pranuar se dhuna ka ardhur si pasojë e një konflikti të lindur mes tyre dhe avokatit për pjesën e pagesave që duhej bërë nga Drita Nano, me të cilin kishte lidhje krushqie. Ndërkohë Drita Nano, i cili po mbahet në polici, ka mohuar që të jetë porositës i kësaj ngjarje, duke mos pranuar të bashkëpunojë me grupin hetimor. Megjithatë, nga të gjitha hetimet e bëra nga policia, është krijuar bindja se Nano është personi që ka organizuar sulmin ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, pasi nuk donte të paguante detyrimet në ngarkim të tij për avokatin. Ndërkaq, tre personat e tjerë të dyshuar si autor të kësaj ngjarje, Elton Kasaj, Drivald Aliaj, vjojnë të jenë në kërkim së bashku me Romario Tabakun, i cili ka larguar autorët nga vendi i ngjarjes me automjetin tip Audi. Policia ka vënë në dispozicion 20.000 euro për informacionet që çojnë në kapjen e autorëve, ndërkohë janë ushtruar kontrole në banesat e tre personave të shpallur në kërkim për dhunën ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, por asnjë prej tyre nuk është gjetur. Ka dyshime se pas dhunës Elton Kasaj, Drivald Aliaj dhe Romario Tabaku kanë ikur jashtë Tirane. Kjo ka bërë që policia të shtrijë kontrollet në qytete të ndryshme si Puka, Tropoja, Shkodra, si dhe në zonat kufitare me Malin e Zi, por edhe në Kukës, pranë pikës doganore, pasi ka dyshime se mund të tentojnë të largohen jashtë vendit. Në pamjet e kamerave të sigurisë duket avokati Sokol Mëngjesi, që ndërsa del nga dere e kopshtit, sulmohet befasisht nga tre personat që e godasin me grushtet duke rrëzuar në tokë. Në pak sekonda autorët largohen nga vendi i ngjarjes. Si pasojë e dhunës dhe rrëzimit në tokë, avokati ka pasur dëmtime të shumta, kryesisht në kokë. Ai ndodhet në spitalin e traumës në gjendje të rëndë, ku prej mesditës të së mërkurës vijon të jetë në intubim. Sipas policisë, avokati Sokol Mëngjesi është goditur për shkak të detyrës. ABC News mëson se avokati Sokol Mëngjesi ishte përfaqësues ligjor i tetë trashëgimtarëve të një trualli pranë digës së liçenit artificial në Tiranë, ku tashmë është ndërtuar. Në procesin gjyqësor të fituar si në shkallën e parë, ashtu edhe në apel. Por njëri prej trashëgimtarëve, pikërisht Drita Nano, nuk ka pranuar respektimin e kontratës me studion ligjore. 58 vjeçari ka kërcënuar vazhdimisht avokatin që të tërhiqet nga përqindja që studio ligjore duhet të merrte. Madje një muaj më parë, kanë pasur edhe një takim për t'u sqaruar, por nuk kanë rënë dakord. Mjekët thonë se 72 orët e ardhshme do t'jenë vendimtare për avokatin Sokol Mëngjesi. Ai vazhdon të jetë intubuar në spitalin e traumës për shkak të dëmtimeve të rënda në kokë, ndërsa sipas mjekëve gjendja mbetet e rënduar, por stabil. 72 orët në vijim do t'jenë vendimtare për gjendjen shëndetësore të avokatit Sokol Mëngjesi, i cili u dënua fizikisht të mërkurën në Tiranë. Shefi urgjensës së traumës, Gjyvalim Bushi, dha për mediat informacion më të detajuar sa i takon gjendjes shëndetësore të avokatit. Nga momenti i dieshëm deri më sot, gjendja ka pothuajse është stabil, megjithse du ta theme që vazhdon të jetë në gjendje trane. Është dëmtim i madh. Domethënë në kokë, ndje është bërë një ndërhyrje vogël nga pjesa e neurokirurgëve dhe në ekzaminimin që është bërë sot mëngjes, është konstatuar sepse ka një ulje të demës, e cila është një nër faktorët kryesor që e rëndon gjendjen e pacientit. Në këto kushte, pacienti nuk ka nevojë që të kryet ndërhyrje urgjente kirurgjikale. Nga parametrat është stabil, por do pritet se si do reagojë më vonë. Duhet të pak në një 72 orë që të shifet momenti i parë se si do reagojë. Doktor Gjovalim Bushi deklaroi se avokati Sokol Mëngjesi, përveç frakturave kockore, ka edhe dëmtime në tru. Duke qenë se i kishte një dëmtim të pjesë përparme të trurit, pra përveç dy frakturave kockore që ka edhe një kontuzion, themi në një shtypje të pjesë përparme të trurit, dhe pacienti ishte shumë i agjituar, ushtuhet dema cerebrale ose ajtja tronit dhe filloi të bindje koshiencë. Në këto kushte ata u detyruan që ta intubojnë. Që prej së mërkurës, avokati vijon të jetë intubuar në gjendje të rënduar për shkak të goditjeve të rënda në kokë. Gjykata e apelit la në burg Ergys Arazin, shkodranin që dyshohet se shkaktoi vetvrasjen e gruas së tij bashkë me tre fëmijët. 31 vjeçari tha se ishte i pafajshëm dhe kërkoi të lirohet që të shkojë tek varret e fëmijëve, por gjykata la të pandryshuar masën e sigurisë arrest në burg. Gjykata e apelit të përgjithshëm la në burg deri në përfundim të hetimeve Ergys Arazin,
i dyshuar si shkaktar për vetvrasjen e gruas së tij, Almës bashkë me tre fëmijët, që u gjetën të mbytur në lumin e bunës në Shkodër. Në seancën e sejntes, që u zhvillua me dyert të mbyllura, mësuese 31 vjeçari pretendoi se po mbahet padrejtisht në qeli, duke i kërkuar gjykatës të ndryshoj masën e sigurisë dhe ta lejonte të shkonte tek vari ku prehen tre fëmijët e tij të mitur. Megjithatë, 31 vjeçarit i u rrëzua kërkesa për një masë më të lehtë sigurie se ajo e arrestit me burg. Ndaj tij prokuroria e Shkodrës ka ngritur akuzën e shkaktimit të vetvrasjes, pasi dyshohet se me sjelljen dhe veprimet e tij ka shtyr bashkëshorten të ndërmarr aktin ekstrem së bashku me tre fëmijët e mitur. Ngjarja e rënë ndodhi më datën 2 maj të këtij viti, ndërsa dy ditë më vonë u gjetë rastësisht nga peshkatarët trupi i vajzës së parë, që më pas nisën edhe kërkime në lumin Buna. Trupat e dy fëmijëve të tjerë dhe nënës u gjetën nga data 4 maj deri më datën 7 maj, gjatë kërkimeve në rrjedhën e lumit Buna. Rusi Aleksandr Bobovnikov i ndaluar në Rinas pasi kërkoi nga Interpol Moska për mashtrim do të qëndrojë në burg për 15 ditë në pritje të një vendimi për të vendosur nëse do të ekstradohet apo jo në drejtim të Rusisë. Vendet e Bashkimit Evropian më herët kanë refuzuar ekstradimin e tij. Pak muaj më parë 57 vjeçari u ndalua në Itali, shtet ky që vendosi të mos e ekstradojë në Rusi. Mësohet se Bobovnikov, me profesion neurokirurg, është shprehur më herët kundër luftës në Ukrainë dhe Rusia dhe kundër pushtetit të Kremlinit, ndërsa Moska e ka shpallur në kërkim prej vitit 2022, pasi akuzon se ka përvetësuar një shumë prej 200.000 eurosh. Parlamenti miratoi me 74 vota të socialistëve ngritjen e komisionit të posaçëm për antikorrupsionin të propozuar nga vetë mazhoranca. Deputetët e ri themelimit nuk morën pjesë në votim, ndërsa kishin paralajmëruar se nuk do të jenë pjesë e këtij komisioni, të përshëndetur edhe nga ndërkombëtarët. Komisioni sipas draftit do të ketë mandat 10 mujor dhe do të ketë nën kryetar nga opozita. Parlamenti miratoi me 74 vota pro dhe 6 kundër ngritjen e Komisionit të posaçëm për reformat, një nismë e Partisë Socialiste, e propozuar përmes rezolutës kundër korrupsionit, të miratuar këtë të hënë në kuvend. Projekt vendim për ngritjen e Komisionit të posaçëm për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin, hapet votimi. Mbyllet votimi. 74 vota pro, 6 kundër, asnjë abstenim. Mazhorancës i mjaftuan votat e saj për të miratuar këtë nismë, të mbështetur edhe nga ndërkombëtarët, të cilët kanë bërë apel për pjesëmarrje nga të gjitha palët politike. Rithemelimi, siç edhe kishte paralajmëruar, nuk ka marrë pjesë në votim. Përjashtuar 6 deputet të këtij grupimi që votuan kundër. Berishistët janë shprehur më herët kundër pjesëmarrjes në këtë komision, por edhe për këtë qëndrim ka pasur ndarje mes deputetëve të Foltores, ndër të cilët ka pasur edhe zëra pro pjesëmarrjes në komisionin e thirrur nga mazhoranca. Komisioni posaçëm i propozuar nga Partia Socialiste do të përbëhet nga 11 antar. Mazhoranca do të përfaqësohet me 6 antar, ndërsa opozita do të përfaqësohet nga 5. Komisioni do të funksionojë për 10 muaj, por në rast nevoje, kuvendi mund të vendosë zgjatjen e afatit të veprimtarisë. Prokuroria e Tiranës ka sekuestruar llogari bankare me vlerë 10 milion euro të 10 personave dhe 3 subjekteve financiare të mikrokredive. Paratë sekuestruara dyshohet se janë përfituar përmes skemës së mashtrimit me mikrokredit dhe më pas janë investuar në letra me vlerë. Qytetarëve u jepeshin kredi për të shlyer kredite e marra në banka dhe më pas shtrëngoheshin duke u vënë në sekuestro prona në vlera shumë më të mëdha se sa borxhet. Prokuroria e Tiranës ka vënë në sekuestro llogarit bankare të 10 personave të përfshirë në skandalin e dhënjes së mikrokredive, vlera e të cilave për llogaritet në rreth 10 milion euro. Sipas prokurorisë që ka nisur hetimin dhe edhe përpastrim parash, shumat monetare janë përfituar nëpërmjet një skeme mashtrimi që detyronin debitorët që aplikonin për kredi me interes të lartë. Nga hetimet ka rezultuar se Arben Meskuti, Kejda Seferi, Elda Ibro, por edhe personat të tjerë të lidhur me ta, si dhe subjektet e mikrokredive, Mikrokredit Albania dhe Final SHPK, kanë vlera të konsiderueshme parash në lek, por edhe valutë të huaj, të depozituara në bankat të nivelit të dytë, si dhe obligacionet të ndryshme. Ka dyshime se këto para janë përfituar nëpërmjet skemës së mashtrimit me mikrokredit. Pak ditë më parë, gjykata e Tiranës la në burg 4 nga personat të arrestuar, ndërsa për 4 të tjerë caktoi masën e arrestit shtëpiak,
ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. Nga hetimet ka rezultuar se 4.000 kredite këqija që u blen nga banka ProCredit Bank me vlerë 7.3 milion euro u përdorën për ngritjen e një skeme shtrënguese duke detyruar qytetarët që kishin borxhe të vjetra në këtë bank të rimerrnin kredi me interesa edhe më të larta dhe më pas ju bllokonin nëpërmjet shoqërive përmbarimore, rrogat, pronat apo edhe automjetet. Tre shoqëritë përmbarimore, Zig, Star FS dhe Flesh, por edhe dy shoqëritë Microcredit Albania dhe ADCA, dyshohet se kanë vepruar së bashku, duke aplikuar më pas kamat vonesa nga 2-8% për të gjithë debitorët. Në Tiranë kanë nisur punimet për zonën e lirë ekonomike, e cila do të punësojë deri në 7.000 persona. Kompanitë të huaja kanë shfaqur interes për këtë vepër. Kryebashkiaku Veliaj në mbledhjen e Këshillit Bashkiak njoftoi edhe aksionin për heqjen e të gjitha mjeteve të braktisura nga rrugët e Tiranës. Punimet për zonën e lirë ekonomike në Tiranë kanë nisur. Me hapjen e saj parashikohet punësimi i 5 deri në 7.000 personave në teknologji të reja e të mirë paguara. Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, kryetari i bashkisë Erjon Veliaj tregoi se kompanitë huaja kanë shfaqur interes. Jemi në një situatë ku interesimi kompanisë izraelite, gjermane, japoneze është bërë thuajse me listë pritje për të futur tek zona e lirë ekonomike. Tani kemi marrë licencën, kemi filluar investimin në terren, kemi një interes të shprehur nga shumë kompani, por bëhet fjalë jo për kapanone ku do punohet më fasoneri. Pra bëhet fjalë për teknologji të reja, kryesisht automotives, digital, cloud computing. Ndërsa kurse digjitale tek piramida, sipas Veliajt, synojnë të përgatisin rreth 20.000 fëmijë çdo vit. Nga mosha 12 deri në 18 kemi qendrën Tumo. Nga mosha 18 deri në 22 ne do të bashkëpunojmë me Ecole KHND, që është shkolla 42 e Francës, le të themi që është trajnimi dhe edukimi më i avancuar digital. Për mbi 22 plus, që le të themi futet dhe historia e startupeve dhe atyre që krijojnë një biznes, ne do të bashkëpunojmë me Plug and Play nga San Francisco, nga Silicon Valley. Por në këtë mbledhje të Këshillit Bashkiak u vendos gjithashtu për grupimin e makinave të vjetra jashtë funksioni në zonën e Farkës dhe u miratuan ndihma ekonomike për familjet në nevojë e bonusi i qiras për ata që preken nga projekte në infrastrukturë. Universitetet Europiane kanë programe të përbashkëta në 40 degë studimi. Gjatë konferencës së ministrave të arsimit të mbajtur për 2 ditë në Tiranë, u theksua se ky numër do të shtohet. Sipas ministres Manas Triliu, në 2030-ën, objektivi është 1% e GDP-s të shkojë kërkimit shkencor. Më shumë se 70 delegacione nga e gjithë bota, mbledhur në Tiranë, në Ministerialin për Arsimin e Lartë Europian, u angazhuan për të rritur cilësinë e arsimit, mbrojtjen dhe promovimin e lirive akademike e autonomisë institucionale. Në përfundim të diskutimeve dyditore, Ministri i Arsimit e Shqipërisë dhe homologët nga Rumania dhe Moldavia, shtete që marrin drejtimin pas vendit tonë, treguan synimet për tu arritur. Për vitin 2030, parashikohet që gjitha vendet të bëjnë më të mirën e tyre, duke u angazhuar maksimalisht nëpërmjet programeve të Bashkimit Evropian, por edhe partneriteteve të përbashkëta në kuadër të programeve të ndërkombëtarizimit për të arritur pra 20% të studentëve në ndjekje të arsimit të lartë të munden pra të kenë programe të mobilitetit mes vendeve. Aktualisht, universitetet shqiptare për 40 degë aplikojnë programe të përbashkëta me universitete europiane. Ministri i Arsimit tha se po punohet për shtimin e tyre, e njëkohësisht për përfshirjen e diasporës shqiptare në programet e kërkimit shkencor në fusha me interes për Shqipërinë. Në vitin 2030 kemi vendosur një objektiv shumë ambicioz, që është 1% e GDP-s që të shkojë kërkimit shkencor. Sigurisht këtu edhe në kuadër të gjithë investimeve që bën qeveria, por edhe biznes. Për herë të parë në rajon, Ministeriali për Arsimin e Lartë Europian u mbajt në Shqipëri. Jemi në fund të këtij edicioni informativ, por të gjitha zhvillimet e fundit ju i gjeni në faqen tonë të internetit abcnews.al, si dhe mund të na ndiqni edhe në radio ABC 105 FM. Pas pak në orën 20 Real Story me Sokol Ballën bashkëmuri takofshim nesër në orën 19. Mirupafshim.